Selam aleikum, këtë hosh, në të regoni si të shtem dashurin vlazërorë. Si me shtu vlazërin, dashurin vlazërorë, punë e vlazëris islame është një punë e madhe. Mirë po, kur hinë vezveset në përzembrat e njerëgjive, ajo dopsohat. Për mu shtu kjo dashurin vlazërorë, kam përmentu lëmatë shumë sende. E para është, do me thonën, një një qetrin na ta vizitojmë, ta shpalosim vetë vetën tonë dajteje, ta kojmë halin edhe vizita dhe zjareti vlazëror, ti te unë e unë te ti, kjo e shtonë muhabetin, e shtonë dashurin. Kur është hup kjo pik në mesin e, e vlaznive, me thonën, dhe në mesin e gjematit, janë e gërsu zemra. Për para, nuk ka pasën dhe shumë të mira si kur sot. Jemi të folën për generatën e babës tem. Se ato kanë jetu me një sistem shumë më të rëndë se ki sistemi sotit. Edhe shumë më vështire kanë pasën që ato ta praktikojnë islami si kur se ne e praktikojnë. Por ato vizitat vlazërore nuk i kanë dalë. Jo vetëm vlazërore, por edhe të farefisit. Edhe kanë pasën muhabet, kanë pasën dashni, edhe pse nuk ka pasën shumë pasuri, ka pasë fukarallëk. Por dashuria është okon shumë e madhe ndaj tyre. Pse? Se bipi okon dhe shkaku zjareti i shpesht. Kur në kohën e fundit na nuk vizitem një një qetrin, për posë e kutë na thire dikush, për posë edhe kutë na smuhu dikush, e filoni në spital, atërët na kujtohet shpet. Por edhe që atërë nuk na kujtohet në shumicën e rasteve. U smuva la filoni spitan, hajde shkem ta shona. Pa e tere, nuk është nëzorë për vizitën tonë dhe sa i ka si kletin e vetë. U desh, kur ishën rahati, që kështë apaj vizit, e që ai vizitat, ta kishë, ta shton atë dashuri. Por edhe kur sprovohet besimtarit, s'pa du përpëmën të lpitimës, shko në spital, e ti ta vizitojsh një kënë, nëson shkeq. Por mos e bëj momentin që atere me shku. Edhe pse, në kitë rast, shpesher neve nuk në kujtohet, vis ku ta shofsh, ka shku në spital, ka dorë të pi spitalit, ti arsjetohesh duke thonë se s'kun pasën vakt, jam konizant, e kun pasën atë, e kun pasën këtë. Sindi qeter që ka eshton dashurin vlazërore është kur një një qetrit na jopim dhurata. Thot për nga mira sëram, të hadu, të habu. Jep një dhurata një një qetrit nëse dojnë juve mi ushtu mua api. Mi ushtu dashuria vlazërore. Qfar dhurata me dhonë? Nuk është qëllimi dhurata me konë shumë e shtrejnë. Por nëse ti e kije një dost dhe e kije një shok dhe e donë për irët Allahot, edhe pse se kije në rrethin tante, vendin tante, ajo është larkë, por ti kontaktet me ta nuk i hupë, edhe çdo herë interesohesh për ta, edhe çdo herë e vetë atë, edhe lidhja e juve vlazërore është, do më thonën, e ma hershme edhe nuk e kikput këtë lidhje. E që shtohet kjo, halo ma ti, për edhe pse se shef, me një dhurat shumë të vogël. Edhe kjo e shton atë dashuri. Për shembull, nëse unë kam shok në Turqi, ose e kam një shok në Gurbet, se ku po shumë vjet. Edhe vjen dikush, ku shkon, shkoj filan vendin, a bën be një selam çaqesh filanit. Me çka ja blen një dhuratë vogël, një parfem, pi 50 dinarëve, pi 100 dinarëve. Ai parfemi është 60 dinar, po emrin e ka të madh, e ka emrin dhuratë hedije. E kur ta marrë ajat hedijen tonë, dhuratën tonë, çka thot? Be ki dosti jem, ki shoki jem, ki vla jem, si më pas ka haruve, hiri që shumë kujton, edhe më pas ka pruve një far dhurate, një far hedije. Që që ajo hedija, thot për nga mire dhe selam, e shton dashurin vlazërore. Pra të thonë, të hedu, të habu, jep një dhurata nëse dojni që ushtohet vlazëria. Edhe na, si vlazër musliman, na i herën kështë shërinë tonë, kur i harojmë disa sunetet të për nga mire dhe selam, që ka mëndene se janë të vogla, po që ato të voglet e kanë kimetin e math. Ajse kjo është e vogël se bëjna, ajse kjo është shumë e vogël nuk e praktikojna, ajse që këtë sunetet më të mëdhëja do t'i bëjna, jo, filloti praktikoje, qëfar do sunetit të pejgamberit, kemi apo bere qetin. Për atë, kur na i kemi anashkalu dhe i kemi lonë onës disa punë, vimi dherën këtë deregje në shumisën e raseve disa për vlasnive që e shef, edhe ti e shef, ndoshta edhe i se pash, ose e ki pa, po nuk do në dhe selamin që amarsh, ose e mi adhon selamin. Kjo s'ka do me thonë, kjo do me thonë se diçka o shprish në zemrën tante. Kjo do me thonë se diçka nuk është mirë në shpirtin tante. Pra du është me largu atë inat, du është me largu atë haset, du është me largu atë smirë, du është me largu atë pikë zes të cilën ta kam lu, do me thonën që ti mes me dashën vla unë tante
dhe mes me dashën atë të cilën e kije për para vëllohu ta alale.